Mbreti i liqenit Ohrit, Korani, është drejt zdukjes. Kjo për shkak të peshkimit paligjshëm. Peshkatar të ndryshëm me edhe palishenc. Peshkojnë çdo ditë në liqen duke sjellë shkatërrimin e specieve në këtë perl të natyrës, ndërkohë që kjo gjendje po ndikon negativisht edhe në zhvillimin turistik të zonës. Gjendja kritike pranohet edhe nga vetdretuesit e shoqatës së peshkatarëve. Po gjetja e palishme në liqenin e Pogradit po vazhdon akoma. Dhe kjo sa vjen po ndikon për keq, jo për mirë. Problemi është ngritur në çdo institucion, po gjendja nuk ka vazhduar. Kjo gjendje vazhdon prapë. Po gjetja ka shem Korani duhet ngrihen në 4. Gjënë orën 8. E gjithë atërë që ka kohë në gjuhetisej. Atë kohë e me ata të liqë, me ata të paliqë. Po ne kemi ngritur në tërë institucionet e shtetit. Që të vinë në kartë, për nuk zbatojnë. Peshkatarë të dënuar ka patur shumë, për shemë. Shumë rrita janë blokuar. Varkat kanë blokuar. Nga shtekë, sidomos forcët e kufirit kanë ndikuar shumë për mirë për. Dikur në liqenin Ohrit, peshkonin vetëm 35 peshkatarë. Ndërsa sot, ky numër ka shkuar në 300, prej të cilve vetëm 157 janë të licencuar, pjesa tjetër operon ilegalisht. Përballë kësaj situate, edhe peshkimit pa kriter, Korani po zhduket si një specie unikale liqenit Pogradecit, ndërkohë që gjurmët e tij po i ndjekin edhe shumë specie të tjera.